Horoskopi javor, 8 deri 14 dhjetor. Kjo javë për dashin nuk vjen thjesht si një periudhë e re, por si një udhëkryq i thellë shpirtëror. Ka momente në jetë kur njeriu e ndjen se diçka brenda tij po lëviz, si një derë e vjetër që më në fund hapet. Këtë javë, energjitë kozmike pikërisht këtë bëjnë, hapin një korridor që të çon drejt një versioni më të mençur të vetes, që në ditët e para, qielli të shtyn të gërmosh më thellë në mendimet e tua, filozofi, bindje, qëllime. Jo për të ndryshuar gjithçka, por për të kuptuar pse po ecën në këtë drejtim. Aty fillon zbulimi i madh, e marta ndizet si shkëndi. Inspirimi i papritur, ide që të vinë kur nuk i pret. Projekte që lëviznin ngadalë por tani marrin formë. Kjo nuk është rastësi. Kur dielli lidhet me zgjimin mental, dashi çdo herë shkëlqen. Kjo ditë të kërkon guxim, shprehu, krijo, merr iniciativën. Ti e di ta bësh, ndërkohë Marsit në sektorin financiar i duhet vëmendje. Planeti yt sundues të paralajmëron, shiko ku ke shpenzuar energji. Dhe para. Buxheti nuk është armik, por instrument. Nëse e rregullon tani, fitimet e ardhshme kanë më shumë stabilitet. Ky është moment realist, praktik, që të ndihmon të vesh këmbët në tokë, rreth të mërkurës, me ruri i ndez emocionet. Dikush afër teje kërkon sqarim. Një fjalë e pashpjeguar, një keqkuptim i vogël. Diçka që ka qëndruar pezull. Mos e shmang. Kjo javë të jep mundësi të rindërtosh ura, të forcosh lidhjet, të tregosh se komunikimi i sinqert është aleati yt më i mirë, pastaj vjen fundjava, dhe aty gjithçka bie në qetësi. Një qetësi e rrallë për dashin, një hapësirë për të marrë frymë, për të ulur me mendimet e tua, për të kuptuar se ku po të çon rruga. Energjitë shpirtërore rriten. Intuita bëhet më e mprejtë. Ëndrat mund të sjellin sinjale, paralajmërime, ide që vijnë nga brenda teje, jo nga jashtë. Një kontakt, një njohje, një telefonat, një takim i rastësishëm mund të kthehet në mundësi. Mos e nënvlerëso. Yjet nuk sjellin koincidenca. Sjellin raste. Demi, java për Demin nis me një zë të brendshëm që të thërret. Kujdesu për njerëzit e tu. Ndoshta ke qenë i zënë, ndoshta ke lënë diçka pezull, ndoshta ke harruar të thuash diçka që rëndon zemrën. Këtë fillim jave, energjia e Venusit e rikthen butësinë, romantikën dhe dëshirën për t'u afruar. Dhe kur Demi vendos të kujdeset, ai e bën me gjithë shpirt, pa zhurmë, pa dyshime, por me qëndrueshmërinë që e dallon. E marta sjell një dritë që bie direkt mbi çështjet financiare. Jo alarm, por qartësim. Mund të marrësh një mesazh, një ide, një detaj të vogël që të hap syt për një mundësi që ke pasur pranë dhe nuk e ke parë. Kjo ditë është e vlefshme. Çfarë vlen? Rritet. Çfarë nuk të shërben, bie vetë. Mos e injoro këtë sinjal, të mërkurën, fjalët nuk janë thjesht fjalë. Dikush hap një portë tek ti, një bisedë e sinqertë, një rrëfim, një emocion i papritur, dhe ti e ndjen se perspektiva jote ndryshon. Kjo nuk është javë e sipërfaqes, kjo është javë e thellësisë. Zemrat që flasin, shërojnë, por ndërkohë që jeta emocionale gjen ritmin e saj, trupi yt kërkon kujdes. Kjo është një javë që vë peshë mbi shpatulla. Detyra, angazhim, ritëm që nuk ndalet. Mos e lësho veten. Nëse nuk pushon, humb qartësinë. Kujdesi nuk është luks, është domosdoshmëri. Saturni ndërhyn me seriozitetin e tij karakteristik. Të vë një pyetje të madhe përpara, apo e ndërton karrierën sipas asaj që dëshiron, apo sipas asaj që kërkojnë të tjerët. Këto ditë, natyra jote toksore do të kërkojë strukturë, plan, strategji. Dhe ky është momenti i artë për të vendosur themelet e çfarëdo suksesi afatgjatë. Kur vjen fundjava, gjithçka zbutet. Krijimtaria ngrihet mbi çdo gjë. Ke dëshirë të krijosh, të shijosh, të prekësh jetën me ndjesi konkrete. Arti, muzika, një shëtitje e qetë, një shije e mirë, të gjitha bëhen më të thella. Kjo është energjia që të rikthen në vetvete, prano spontanitetin. Prano kënaqësinë.
Edhe demi ka nevojë të ndalet, të qesh, të marrë frymë dhe të kujtoj se jeta nuk është gjithmonë sfida. Binjakët të dashur, binjak, energjia komunikative sundon këtë javë, duke ju nxitur të shprehni idetë dhe të lidheni me të tjerët. E hëna vendos një ton dinamik, pasi përputhja e Merkurit fuqizon përpjekjet tuaja intelektuale. Projektet bashkëpunuese lullëzojnë, shfrytëzoni këtë mundësi për të inovuar dhe frymëzuar. Përqafoni fleksibilitetin në orarin tuaj, duke lënë hapësirë për ftesa të papritura shoqërore ose ndërmarrje të reja. Mesjava kërkon introspeksion, pasi ndikimet lunare inkurajojnë qartësi emocionale. Reflektoni mbi qëllimet personale dhe lejoni intuitën të udhëheqë zgjedhjet tuaja. Deri të njëjtën mund të shfaqet një mundësi karriere. E nxitur nga përpjekjet tuaja të fundit të rrjedhëzimin. Besoni në aftësitë tuaja, besimi do të hapë rrugën drejt suksesit. Kur afrohet fundjava, përqendrohuni në lumturinë familjare, duke gjetur kënaqësi në marrëdhëniet me familjen ose miqtë e ngushtë. Planet për udhëtime të shkurtra mund të rishtojnë rutinën tuaj, duke ofruar perspektiva të freskëta. Mbyllni javën duke organizuar mendimet dhe ambientin tuaj, duke vendosur një ton pozitiv për ditët e ardhshme. Gaforia, lëvizjet qiellore të kësaj jave theksojnë planifikimin financiar dhe mundësitë për bollët. Pozicioni i hënës në fillim të javës tregon një kohë për të vlerësuar asetet tuaja dhe për të krijuar bazën për siguri të ardhshme. Ambicjet profesionale mund të marrin hovë të ri të martën, pasi një mundësi karriere del në fokus. Besoni në aftësinë tuaj për të udhëhequr dhe frymëzuar ata përreth. Mesjava sjell fokus tek marrëdhëniet personale, dëgjoni me vëmendje të dashurit tuaj, duke forcuar lidhjet emocionale përmes përvojave të përbashkëta. Të njëjtën, energjitë krijuese dalin në pa, duke ju nxitur të eksploroni artin ose të ndiqni hobi që qetësojnë shpirtin. Fundjava thekson mirëqenien dhe kujdesin ndaj vetes, angazhohuni në praktika që harmonizojnë trupin dhe mendjen. Përputhja me Jupiterin sugjeron mundësi për udhëtime ose për studime, duke zgjeruar horizontet dhe duke ofruar përvoja të pasura. Mbyllni javën me mirënjohje, duke njohur sa larg keni arritur dhe duke përqafuar bollkun që ju pret. Luani, energjitë pasionante udhëheqin ndërveprimet tuaja këtë javë, duke ju ftuar të angazhoheni thellësisht me ata përreth. Në fillim të javës, Mars fuqizon komunikimin tuaj, përmirësuar aftësitë bindëse në ambientin profesional dhe personal. Një mundësi udhëheqëse mund të shfaqet të mërkurën, përqafoni këtë shans për të treguar talentet tuaja. Angazhimet shoqërore dominojnë kalendarin tuaj, duke sjellë përvoja të gjalla dhe lidhje me kuptim. Mesjava, në ndikimin e Venusit, frymëzon përpjekje artistike, shqytuni në projekte krijuese ose përmirësoni stilin tuaj. Të premten, balanca bëhet thelbësore ndërsa dielli ju nxit introspeksionin. Përqendrohuni në ekuilibrin emocional dhe sigurohuni që nevojat tuaja të plotësohen mes kërkesave të jetës. Gjatë fundjavës, aktivitetet rigjeneruese me të dashurit sjellin kënaqësi dhe gëzim. Planet për udhëtime mund të shfaqen, eksploroni vende të reja për të rigjallëruar shpirtin. Mbyllni javën duke reflektuar mbi arritjet tuaja, duke shfrytëzuar këtë moment për përpjekjet e ardhshme, duke ruajtur optimizmin tuaj të shkëlqyer. Virgjëresha, saktësia në shprehjen e mendimeve tuaja shkëlqen këtë javë. Ndikimi i Merkurit në fillim të javës rrit aftësitë tuaja analitike dhe organizative. Përballuni me projektet e mbetura dhe menaxhoni detyrat me efikasitet, kolegët dhe bashkëpunëtorët admirojnë përkushtimin tuaj. E marta mund të sjellë lajme të papritura, duke ju sfiduar të përshtateni shpejt, përqafoni këtë energji dinamike dhe lejoni që ajo t'ju frymëzojë për inovacion. Në mesjavë, marrëdhëniet personale janë në qendër, shprehni mirënjohje për të dashurit, pasi veprimet tuaja do të forcojnë lidhjet. Përballoni me keqkuptime me durim, një bisedë e menduar mund të zgjidhë tensionet e vazhdueshme.
Ndërsa afrohet e premtja, fokusohuni në zhvillimin personal dhe edukimin, regjistrimi në një kurs ose punëtori mund të hapë mundësi të reja dhe emocionuese për të ardhmen. Kaloni fundjavën duke rigjeneruar energjitë në natyrë ose duke u angazhuar në aktivitete për mirëqenie, duke gjetur paqe të brendshme. Mbyllni javën me mirënjohje për gëzimet e thjeshta të jetës, duke u ndjerë të përgatitur për aventurat e ardhshme me mendje të qartë dhe shpirt të vendosur. Peshorja, ekuilibri dhe harmonia janë temat udhëheqëse të kësaj jave. Venus, planeti juaj sundues, rrit karizmën tuaj, duke e bërë ndërveprimin shoqëror më të kënaqshëm. E hëna sjell mundësi për të ndërmjetësuar dhe zgjidhur konflikte, qoftë personale apo profesionale. Kjo aftësi diplomatike ju shërben mirë, duke nxitur bashkëpunimin dhe inovacionin. Çështjet financiare mund të kërkojnë vëmendje gjatë mesjavës, shfrytëzojeni këtë moment për të rishikuar angazhimet dhe për të strategjizuar për investimet e ardhshme. Një përpjekje krijuese ose një hobi mund t'ju tërheqë rreth të enjtes, duke ofruar një ekuilibër të qetë ndaj përgjegjësive të përditshme. Kur arrin fundjava, përparësi t'i jepni kujdesit ndaj vetes dhe relaksimit. Zhyteni në aktivitete që ushqejnë shpirtin, duke përmirësuar mirëqenien tuaj të përgjithshme. Energjia e hënës së plot rrit intuitën, dëgjoni me vëmendje sinjalet e imta rreth jush, duke udhëhequr vendimet dhe marrëdhëniet. Mbyllni javën duke festuar fitore të vogla dhe duke vlerësuar lidhjet e çmuara, gati për të përqafuar ditët e ardhshme me një ndjenjë të freskët, ekuilibri dhe paqeje. Akrepi, kjo javë ju fton drejt rritjes transformuese dhe vetë zbulimin. Ndikimi i Plutos ju fuqizon të prisni zakonet e vjetra, duke hapur hapësirë për rinovim dhe ndryshim. E hëna sjell reflektime të thella mbi qëllimet personale dhe profesionale, përqafoni këto njohuri për të krijuar strategji të ardhshme. Mesjava, në ndikimin e Marsit, energjizon lidhjet ndërpersonale, duke nxitur aleanca dhe partneritete. Angazhohuni hapur në diskutime, intuita juaj e mbredh do të udhëheqë drejt rezultateve produktive. Energjia e së shtunës favorizon planifikimin financiar, rishikoni investimet dhe konsideroni ndërmarrje të reja që përputhen me aspiratat afatgjata. Ndikimi i Venusit rrit magjepsjen dhe diplomacinë, duke bërë angazhimet shoqërore të kënaqshme dhe shpërblyese. Kushtojini kohë fundjavës për të u zhytur në aktivitete krijuese ose për të zbuluar talente të fshehura, ato mbajnë çelësat e kënaqësisë personale. Ndërsa java përfundon, rishikoni kompleksitetet e jetës me një perspektivë të re, të fuqizuar nga rritja që keni përjetuar. Përqafoni të ardhmen me besim, duke ditur se mundësi të reja presin vendimmarrjen dhe vizionin tuaj. Shigjetari, kjo javë është e mbushur me aventurë dhe eksplorim. Energjia qiellore ju fton të nisni udhëtime intelektuale dhe të zbuloni filozofi të reja. Ndikimi i Jupiterit të hënën rrit optimizmin dhe entuziazmin, perfekt për të nisur projekte ambicioze. Rritja personale merr qendër vendi, duke ju nxitur të pranoni sfida të reja. Mesjava ndriçon jetën tuaj sociale, duke ofruar ndërveprime dinamike, përqafoni këto mundësi, pasi ato mund të sjellin lidhje të qëndrueshme. Ndërsa Venus thekson mundësitë e udhëtimeve të enjten, konsideroni planifikimin e një udhëtimi ose eksperiencë kulturore që pasuron shpirtin tuaj. Qëllimet profesionale marrin shtys më vonë gjatë javës. Mbani hapësirë për role ose bashkëpunime të reja. Fundjava premton momente introspektive, perfekte për kultivimin e paqes së brendshme dhe qartësisë. Reflektoni mbi aspiratat e ardhshme dhe përputhni veprimet tuaja me vlerat thelbësore. Mbyllni javën me mirënjohje për përvojat dhe mësimet e fituara, duke u përgatitur për aventurat emocionuese që universi ka në pritje. Britsjapi, planifikimi strategjik dhe fokusimi në karrierë shënojnë rrugën tuaj këtë javë. Ndikimi i Saturnit inkurajon veprime të disiplinuara drejt qëllimeve afatgjata. Përqafoni këtë energji produktive të hënën, duke organizuar projektet dhe përgjegjësitë me efikasitet.
Në mesjavë, Marsi fuqizon ndërveprimet shoqërore, duke e bërë këtë një periudhë të favorshme për rrjedhim dhe krijimin e aleancave të vlefshme. Besoni në instinktet tuaja dhe shfrytëzoni mundësitë që shfaqen. Të njëjtën, Venusi sjell krijimtari, eksploroni përpjekje artistike ose përmirësoni interesat estetike për relaks dhe kënaqësi. Fundjava i kushton vëmendje shtëpisë dhe familjes. Prioritizoni forcimin e këtyre lidhjeve përmes bisedave të rëndësishme dhe aktiviteteve të përbashkëta. Ndikimi i Merkurit mund të sjellë surpriza në çështjet financiare, duke udhëhequr vendime të mençura investimi. Reflektoni mbi balancën mes punës dhe jetës personale, duke siguruar përputhje me aspiratat tuaja. Mbyllni javën me një ndjenjë arritjeje, të ushqyer nga përpjekjet për stabilitet dhe rritje, dhe gati për të përqafuar mundësitë e ardhshme me qëndrueshmëri. Ujori, ide revolucionare dhe angazhimi komunitar do të përcaktojnë javën tuaj. Në fillim të javës, Urani përshpejton vizionin tuaj inovativ, duke frymëzuar përparim në projekte dhe iniciativa. Përqafoni bashkëpunimin, duke ndarë njohuritë dhe idetë tuaja brenda rrethit profesional dhe personal. Mundësi për udhëheqje mund të shfaqen, duke nxjerrë në pa aftësitë tuaja të veçanta për zgjidhje problemesh. Në mesjavë, Venus rrit karizmën tuaj, e përsosur për të forcuar lidhjet ose ndezur shkëndija romantike. Takimet shoqërore mund të sjellin njohuri të papritura ose aleat të rinj, duke zgjeruar rrjetin tuaj. Ndërsa afrohet fundjava, përpiquni të eksploroni rrugë krijuese. Aktivitetet artistike ose teknologjike ofrojnë kënaqësi dhe frymëzim. Ndikimi i Merkurit mund të nxjisë reflektim të thellë dhe ndryshime në perspektivë, besoni intuitës suaj ndërsa navigoni këto tranzicione. Mbyllni javën duke u rigjeneruar në natyrë ose përmes meditimit, duke gjetur ekuilibër në mes të aktiviteteve intensive. Përgatituni për ditët e ardhshme me qartësi të rinovuar dhe gatishmëri për të nisur ndërmarrje të reja, të ushqyera nga shpirtvizioni juaj. Peshqit, intuita dhe urtësia e brendshme do të udhëheqin rrugëtimin tuaj këtë javë. Prania e hënës rrit ndjeshmërinë emocionale, duke mundësuar lidhje më të thella dhe kuptim më të qartë. E hëna fton reflektim të brendshëm, kushtojini kohë rritjes personale dhe shpirtërore. Ndërsa Jupiteri përputhet në mesjavë, mund të shfaqen mundësi për zgjerim në karrierë ose arsimin, besoni në aftësitë tuaja dhe shfrytëzoni këto shanse. Venus i njëjtën sjell ngrohtësi dhe harmoni në jetën romantike, duke forcuar lidhjet emocionale. Shprehni mirënjohje dhe kujdes për këto lidhje, duke forcuar mbështetjen tuaj emocionale. Frymëzimi krijues rritet gjatë fundjavës, duke ju nxitur të eksploroni rrugë artistike ose hobi që ndezin pasionet tuaja. Balanca mes ëndrave dhe realitetit është thelbësore, sigurohuni që aspektet praktike të marrin vëmendjen e duhur. Ndikimi i Merkurit mund të sjellë qartësi mbi çështje komplekse, duke zbuluar zgjidhje që më parë ishin të padukshme. Mbyllni javën me mirënjohje për njohuritë e fituara dhe përqafoni të ardhmen me zemër të hapur dhe vëmendje ndaj mundësive që ju presin.